në Albania, ti ke lindur për gjëra të mëdha. Të ecim me hapin e kohës, duke sjell inovacion në çdo zgjidhje. Është në natyrën tonë. Ndaj, prej 30 vitesh, Veko ofron produkte druri, parkete dhe mobilje të cilësis më të lartë. Veko, kualitet në çdo hap. Alpet. Çdo ditë ka ritmin e saj. Por për shkak të dhimbjes dhëntjes së këmbëve nga venat varikoze ose ndryshe variqet, ritmi bie. Mbani ritmin me Lioton Gel. Për shkak të përqendrimit optimal të heparinës, vepron në tre mënyra të ndryshme: sjell lehtësim, redukton ëndjen dhe u jep komfort këmbëve tuaja, si dhe ofron ndjesi freskie të këndshme. Lioton Gel. Për shëndetin dhe komfortin e këmbëve tuaja. Për para përdorimit, lexoni me kujdes udhëzimet për përdorimin dhe konsultoni me farmacistin ose mjekun tuaj për rreziqet ose efektet e padëshiruara të mundshme. Përdoret edhe në rastet e mavjosjeve. Berlin Shemi. Ere, në aplikacionin e Digital. Tani mund të abonohesh me njerë online nga kudo që ndodhesh në paketën më të veçantë të abonimit Ship OTT. Shiko ekskluzivisht të gjitha kanale televizive mbarë kombëtare. Sfidat e kuqezimve dhe të dardanve. Të gjitha bashkë për vetëm 7.900 lekë në vit. Abonohu në faqen tonë zyrtare digital.al, si dhe në çdo pikë të autorizuar shitje Digital. Platforma televizive e të gjithë shqiptarve. Përshëndetje. Sa po erda dhe erda për të votuar. Të të djelë mos harro, voto edhe ti. Voto të dëgjohesh. Sot do të mësojmë si të gatuajmë spageti me kremviçe. Marrim një mini kremviçe KMY me mish të freskët pule dhe e presim. Pra, marrim një kremviçe tjetër, KMY, lumturi me kaça të vogla. Fredi Beleri, kandidati për kryetar të bashkisë së Himarës në nsiglën e koalicionit Bashkëfitojmë, do të qëndroj në Burg. Kështu vendosi gjykata e Vlorës pasi vlerësoi provat e paraqitura nga prokuroria. Bazuar në akuzën për shitblerje vote, togat e zeza vendosen masën e sigurisë, arrest...